Kadri, përshëndetje. Përshëndetje, Ardisa. Tregona pak si ishin këto ditë për ty, a mujtë me u ambientu. Për ata që nuk e din, Kadria është banori që është fut në primin e fundit, banori më i ri, It's My Home. Si po ndihesh në atë shtëpi? Ardisa, për këto 4-5 ditë që jam këtu, jam një shumë mirë. Edhe njëherë për gjithë banorët, faleminderit për që më keni pritë shumë mirë. Edhe respekt për ju të gjithë. I ke përcjell Kadri It's My Home prej jashtë? E ke po kështu si formata, e ke përcjell It's My Home? Këtë sezon ose sezonat e kaluara? 100, 200, 300 jo, po 400 po. Po, 400 po. Edhe tregom, janë ato pritshmëritë tua, si e ke mendu këto It's My Home jashtë? Apo ka në ndryshem me pa It's My Home prej televizionit edhe me përjetu aty brenda mureve të shtëpisë? Po, normal që ka në ndryshem, që ja, pike pare dhe emocione normal që i kam. Po. Prej jashtë, normal që më ndryshu. Êshtë më ndryshe? Normal, po. Apo mund është me vrejt në ndryshem të banor të shtëpisë, se si duke një ashtë edhe se si ishe publiku, po ashtu edhe si përjetohen realisht situatat brenda shtëpisë? Ja, në ndryshim s'kom pa. Po, duken të njëjtë? Po. A ke pas avrimitet me dikon ma shumë? Po, kusht ka qëndru ma afër këto ditë? Gjello. Gjello? Me Gjellon mua betin më të mirin, a? Po. Mirë, gjithës si përdu me marrë një komend të valonit lidhur me banorët kove të fundit, po ashtu edhe një komend për Kadrin, nuk patëm shumë mundësi me folin primin e fundit, po si po të shkon? Unë e di që Kadrija mund me dhonë pak ma shumë, po e kuptoj se është vetëm ditë të para që është në shtëpi, desat gjinde, desat kryon raporte, afërsia pse në pëjtë njëti të region me Gjellon, sigurisht edhe ka ofru. Tash me Gjellon ka gjetë punë në rajonit si afërsi, me të tjerë do të gjonë ndo një hobi që do t'i ofranë ndo një pëlqim, ndo një muhabet tjetër, më varet krejtë në qëfar baza e kryojnë afërsin apo shëshnin. Kadrija, thash, ka hy si një ideal me sytë bukur, ashtu që i bën gjitha vajzat për veti, sigurisht jo vishme anë a shpis, po edhe të publiku atë natë kërë është futë. Reagimet e publikut kanë qenë veçanërisht vajzave apo të djemve me emnat vajzave që hinën qatë atë, po. Nuk e di se s'muim i di gjenin, kanë qenë reagimet e mira, presim shumë ma shumë prej Kadris, të nga tregon edhe një kulturë zvisrane kështu, mas i po vje prej Zvicrës. Sigurisht Gjello sonte do t'i mungojnë prime, pasi që Gjello mungojnë o gjelatina,